Jeder Christ auf der Welt würde wahrscheinlich wissen, was für ein Lied das ist und was es bedeutet, wenn er diese Melodie hören würde. Aber schwer zu sagen, ob er auch wüsste, in welchem Land und auf welcher Sprache dieser Welt es gesungen wird. Verschiedene Studien zeigen, dass sie eine der ältesten Sprachen in der Welt ist. Aber die turbulente Geschichte hat auch ihren Teil dazu beigetragen, dass dieses Land in den Balkanen, das Albanien heißt, in Vergessenheit geraten ist. Albanien befindet sich im Südosten Europas mit einer Fläche von 28.748 Quadratkilometer, grenzt an Griechenland, Mazedonien, Kosovo und Montenegro und ist nur 72 Kilometer von Italien entfernt. 70% des Landes ist durch ein Bergrelief gekennzeichnet und der höchste Punkt des Landes ist der Berg Korabi mit 2751 Meter über dem Meeresspiegel. Es besitzt an der Adria und am Ionischen Meer eine 316 Kilometer lange Küste und ist gut mit Flüssen und Seen versorgt. Das Klima Albaniens ist typisch mediterranisch mit einem kurzen und milden Winter und einem sehr heißen und trockenen Sommer. Die Lyrer, die im westlichen Teil des Balkans ansässig waren, sind die Vorfahren der heutigen Albaner. Etwas später dann im 1. Jahrhundert, zur Zeit der Apostel, ist der Apostel Paul durch Albanien gereist und die erste Kirche datiert im Jahre 58 nach Christus in Dyrrhachium, was der heutige Durrës ist. Mit der Expansion des Osmanischen Reiches nimmt der Lauf der Geschichte in der ganzen Region eine andere Wende. Der 25-jährige Widerstand, geführt von dem Nationalhelden Gjergj Kastrioti Skënderbeu, der alle albanischen Fürsten im Krieg gegen einen mächtigen Gegner vereint, um ihr Land zu verteidigen und die Ausbreitung der Osmanen nach Westen zu verhindern, verschafft ihm vom Papst die Bezeichnung Atleta Christi und Beschützer des Christentums. Nach seinem Tod werden die Osmanen die albanischen Gebiete 500 Jahre lang erobern und nach konvertieren die Menschen zum Islam. Um nicht alles zu verlieren, hat 70% der Bevölkerung zum Islam bekehrt. Im Jahr 1912 erklärt Albanien ihre Unabhängigkeit vom Osmanischen Reich und 1913 ist der frisch gekürte Staat um 40% seiner ethnischen Gebiete kleiner. Die werden einfach durch eine Entscheidung der Botschafterkonferenz der damaligen großen Mächte, die in London abgehalten wird, an die Nachbarländer verteilt. Albanien wird geteilt und eine erhebliche Zahl der albanischen Bevölkerung bleibt außerhalb der Grenze. Nach zwei Weltkriegen in einem Einklang der muslimischen, katholischen und griechisch-orthodoxischen Religionen nähert sich Albanien dem Ostblock und rutscht langsam in eine kommunistische Diktatur, die jede Form des Glaubens verbietet. Und im Jahr 1967 wird Albanien das erste atheistische Land, statuiert im Grundgesetz. Seitdem werden Kirchen und Moscheen geschlossen, um sie für andere Zwecke zu benutzen und Geistliche aus allen Religionen werden vom Regime verfolgt, eingesperrt und erschossen. In diesen Zeiten eine Nonne, eine albanische Christin, Mutter Teresa, erlangt Bekanntheit auf der ganzen Welt und bekommt den Friedensnobelpreis. Währenddessen innerhalb der atheistischen Grenzen Albaniens wird ihr Name nie erwähnt und es wird ihr in der damaligen Zeit nicht erlaubt, Albanien zu besuchen. Nach dem Mauerfall kommt die lang ersehnte Wende auch für Albanien. Als 1991 der kommunistische Apparat, der 45 Jahre lang geherrscht hatte, zerbricht. Die massiven Auswanderungen, die an der Zeit begonnen hatten aufgrund des misslichen Wirtschaftszustandes und harten Lebensbedingungen, haben zur Folge, dass man heute 800.000 Albaner in Griechenland leben, rund 500.000 in Italien und einige Zehntausende in anderen europäischen Ländern. Über 100.000 Albaner sind in die USA und Kanada ausgewandert. Heute gibt es in Albanien eine Bevölkerung von 3,5 Millionen. Die Hauptstadt Albaniens ist Tirana. Ihre Bevölkerung war 1990 200.000 und heute ist die Zahl der Tiraner Einwohner auf 800.000 geklettert aufgrund der Wanderungsbewegungen im großen Maßstab Richtung Großstädte. Das ist genau das Land, in dem unsere Mission anfing.
Që në kohën kur besimi ishte ndaluar, por ne ishte një problem edukimi jon, me frymën e Krishtit, me fjalën e Perëndisë, dhe sidomos i fëmijëve tan. Kur erdhi dita që kishat u lejuan, për ne ishte një lumturi e madhe, që së fundmi ne do të bëheshim pjesë e hapur e bashkësisë së madhe të krishterë botërore. Problemi ishte se si, kishat tradicionale kishin problemet e tyre, ishin shumë të zënë me ndërtimet, me gjyqe, e të tjera, e të tjera. Ndërkohë, misionerë të shumë nga Europa filluan të vinin. Kush do të ishte kisha jonë? Mbas viteve 90 ka qenë një kohë kur secili përpiqeshet me ndryshimin e sistemit të krijonte një ekonomi të mirë për familjet e tyre dhe shpeshherë miq familjar na kanë gjykuar, paragjykuar gjithmonë që pse po merreni me diçka të tillë, humbisni kohën dhe nuk merreni me biznese dhe me gjëra për të krijuar të mira për familjet tona. Por unë mund të tregoj që gjatë gjithë këtyre viteve kemi qenë shumë të bekuar. Kemi marrë shumë dashuri. Së bashku me dy shoqet e mia sot, unë jam e bindur që nuk ishte dëshira jonë, po vullneti i Zotit, që ne të bëheshim pjesëtare të kishës së madhe botërore dhe të themelonim kishën tonë këtu në Shqipëri. Grupet kristiane, siç i quanim ne në fillim të organizuara, i filluam në përshpia tona, ishim ne të treja, së bashku me dy shoqet tona, bashkë me 9 fëmijët tonë. Shumë shpejt grupi u rrit, u bën rreth 20 fëmijë. Fillimisht mbledheshim ke shtëpia e Meritës, pasaj kaluam tek shtëpia ime që ishte më e madhe. Data zyrtare e fillimit për kishën tonë është 16 qershori 1993. Unë kam qenë në fakt një nga pjesëtarët e para të grupeve që ne vendosëm të ndërmerrnim si mision në emër të Perëndisë. Ka qenë një thirrje që unë jo vetëm e kam dëgjuar, por e kam vënë në praktik. Dhe akoma sot me këtë thirrje jetoj dhe vullnetarizoj në kishë. Sot unë merrem me të rinjt, merrem me gratë. Besoj që përsa i përket leadershipit, personalisht unë e kam marrë këtë edhe nga pastori ynë, Jorgeni, që vërtet më ka përcjell vlera, parime dhe aftësi mendoj unë të një leadershipi kishe e model. Jemi një kishë shqiptare ekumenike, e mbështetur dhe e frymëzuar nga dy kisha shumë të fuqishme evangjeliste në botë, kisha moraviane dhe kisha luterane. Dhe një gjë e rëndësishme që ne na ka bërë të ndihemi krenar dhe të lumtur është pjesëmarrja zyrtare në bashkësinë moraviane, që prej vitit 2010, ku ne zyrtarisht u bëm pjesë e provincës europiane të kishës moraviane. Sfida jonë e përhershme mbetet puna me të rinjtë. Antarësia jonë në të 5 grupet e rrethëve përfshirë dhe Tiranën përmban një numër shumë të madh të rinjsh. E megjithatë në shoqërinë e sotme, ti bësh të rinj që të afrohen pranë kishës dhe pranë fjalës së Perëndisë. Është një mision shumë i vështirë. Një nga motivacionet kryesore për t'i afruar këtë të rinj së fundmi ka qenë edhe kampi ndërtuar në Pogradec, që besoj unë ishte në planet e Zotit pikërisht për këtë, që ne të kishim dhe një vend ku mblidhej e gjithë antarësia. Kemi rreth 300 antar dhe veçoria e kishës sonë është pjesëmarrja e madhe e të rinjve. Dhe një pjesë e rëndësishme e kishës sonë janë gratë. Aktivitetet kryesore të kishës sonë janë mësimi biblik, shërbesat, kampinget me të rinjtë, kampinget me gratë, trajnimet me të rinj dhe veçanërisht me lider. Si projekte kryesore të kishës tonë, janë prodhimi çdo vit i fjalës së ditës, një vepër që na lumturon çdo vit mendimin e vëllezërve tanë gjerman. Projekt tjetër i rëndësishëm është pjesëmarrja në ditën botërore të lutjes së grave, kampingu i madh i të rinjve që ndodh një herë në vit në Pogradec. Aktivitet tjetër kryesor i kishës sonë është edhe puna humanitare, të cilën ne asnjëherë nuk e kemi ndarë nga veprimtaria jonë, pasi në Shqipërinë e varfër gjithmonë puna kristiane duhet kombinuar dhe me punën humanitare. Vitin 1994, ne kryuam një fondacion i cili kishte për detyrë nga ana administrative të kishim mundësi që të njiheshim edhe nga shteti dhe të kishim të gjitha atributet për të zhvilluar aktivitetin kristian. Përveç edukimit kristian që ka qenë prioriteti ynë, një pjesë e rëndësishme ka qenë dhe puna humanitare, e cila ka konsistuar në ndihmën jo vetëm të antarëve të kishës,
por edhe të zonave të prapambetura, zonave të varfra, në vende që ka pasur fatkeqësi natyrore. Dhe projektet humanitare, në ndihmë të fëmijëve të ngujuar nga gjakmarrja, e gjëra të tjera që edhe mund të dalin. Edhe popullsia në Shqipëri ka pasur ndryshime të mëdha, shumë njerëz kanë emigruar, e të tjerë kanë lëvizur nga qytetet ku banonin, kanë ardhur në Tiranë. Edhe kjo ka bërë që puna jonë së fundmi të përqendrohet në Tiranë, në Bathore, Burrel, Pogradec dhe Elbasan. Dhe strategjia e 10 vjeçarit të dytë ka qenë që të rrisim punën tonë me anëtarët që kemi. Wir fahren nach Bathore, eine arme Gegend nur 6 Kilometer von Tirana entfernt. Vor den 90er Jahren landwirtschaftlich genutzte Fläche, nach und nach bewohnt, zum Großteil von Familien, die aus dem Norden Albaniens gekommen sind, um sich ein besseres Leben in der Hauptstadt zu verschaffen. Vendi në cilin ndodhemi tani është qendra kristiane Bathore. Aktiviteti i saj ka fituar qysh në shkurtin e vitit 2001. Nuk është shumë e lehtë për të bërë një aktivitet kristian këtu në vendin ku unë jetoj. Komplet komunitet heterogjen, shumë të fortë në besimin fetar musliman, pra fillimi ishte i vështirë, por Perëndia na ndihmoi. Në bazë të statistikave tona, për kaq vite, në këtë qendër kanë marrë besim kristian mbi 533. Ne kemi dhënë ndihmë sociale në ushqime dhe veshëmbathje për mbi 100 familje, pothuajse në të gjitha rastet e festave edhe sot e kësaj dite. Për të njerëzit që janë nevojë ka racione ushqimore, po ashtu edhe veshëmbathje. Në qendrën tonë kemi rreth mbi 25 të pagëzuar, të gjithë janë të përkatësisë islame, edhe të ardhmen kanë shfaqur se disa të tjerë dëshirin për të bërë një gjë. Qemi Monda Murati, aktualisht jam 20 vjeç, kam 10 vjet që marr pjesë në këtë kishë drejt të grupin e të rinjve. Përsa i përket grupit të grave, mund të diskutojmë gjëra të ndryshme, pjesë nga Bibla, për problemet e tyre familjare. Në grupin e fëmijëve më së shumti u lexoj pjesë tregime nga Bibla, pikturojmë, kur marrim përsipër që bëjmë një aktivitet në natyrë, fëmijëve u pëlqen shumë të këndojnë rrugës. Dhe unë them, këndoni, nuk ka gjë, pavarësisht se është pak na paraqitojnë të tjerët, përgjithsesi ato shprehin atë ndjenjë që kanë, atë ndjenjë zini për të kënduar për Jezusin. Unë jam Elena Lala, jam 10 vjeçë, jam në Kopës. Më pëlqen shumë të vi këtu, sa të Jezusi, kaza të kryqi. Unser nächster Halt wird Burrel sein, eine Bergarbeiterstadt, bekannt als Geburtsort des ersten albanischen Königs, Sog, und für einen der schrecklichsten Gefängnisse der Diktaturzeit. Die Schließung der Minen und die hohe Arbeitslosigkeit hat Burrel eine der ärmsten Städte Albaniens gemacht. Ich bin Schwester Jessila, Profession ist Infirmiere, por që nga vitin 1996, jashtë orarit punës, kam ndjek rregullisht mësimet kristiane, sepse ishte vajza ime para 3 vjetësh. Si u largua jo, vazhdova unë me qendrën kristiane. Kam 3 grupe, grupi fëmijëve, të rinjve dhe grupi grave. Bëjmë aktivitete të ndryshme për shtunet diel, bëjmë aktivitete dhe jashtë programit. Përshëndetje, unë quhem Meridona Gjestila, bëj pjesë në grupin e Burrelit e fëmijëve. Ka qenë në moshën 3 vjeç që marr pjesë në këtë kishë dhe shpresoj që të jem drejtuese siç është mamaja ime. Edhe ju falenderoj për gjithçka. Falenderoj Zotin që më dha mundësia që unë të njoh këtë kishë, sepse komuniteti jonë këtu në Burrel është komunitet musliman. Falenderoj dhe kishën Moraviane Gjermane, që na ka mbështet në projektet e ndryshme dhe shpesoj që do na mbështesin në të ardhmen. Wir richten unseren Blick auf Elbasan, um die nächste Gruppe zu besuchen und während der Fahrt werden wir Zeugen der Bauarbeiten für die neue Straße, die die Distanz zwischen dieser Stadt und der anderen, die sich nach Elbasan befinden, wie Pogradec und Korça, mit Tirana erheblich verkürzt. Und ja, Maylinda,
përfaqësuesja e grupit e Elbasanit. Fillimet tona i kemi në vitin 2006. Si fillim kemi filluar me një grup fëmijësh, me 5 fëmijë dhe me 4 të rinj. Normalisht grupet kanë ardhur duke u zgjeruar. Si vjet për ne ka qenë shtesë grupi i grave. Normalisht grupi i grave janë prindërit e fëmijëve. Gjë që është dëshira e tyre që ato vinë këtu. Siç dihet, Elbasani është një qytet me fe të ndryshme. Kështu që ne mundohemi që drejt kishës tonë të kemi sa më shumë prurje, më tepër ndikojmë shumë ke fëmijët. I kemi vënë një titull këtij takimi tonë që ne takohemi çdo të shtunë, një orë larg fëmijët nga rruga. Që do të thotë, në këto orë, fëmijët tonë edukohen, veç literaturës që ne mundohemi të mësojmë lutjet, këngët, tregimet e ndryshme që lexojmë nga Bibla, gjithashtu mundohemi të kalojnë edhe një periudhë kohe në mënyrë të lirë dhe të kulturuar. Den letzten Halt machen wir in Pogradec, eine sehr schöne Touristenstadt, die sehr nah am Ochridsee liegt. Unë quhem Jonida Stoli, kam mbaruar shkollën e lartë për mësuesi, kam filluar të jap ndihmën time që në fillimet e para të kishës. Merrem çdo të shtunë të diel me të rinjt e grupit, lexojmë Biblën, këndojmë këngë. Unë jam Laureta Bektasha, prej 5 vjetësh merrem me drejtimin e grupit të grave të kishës, Pogradecit. Në grupin tim të grave janë 16 gra. Lidhemi pothuajse 2 herë në muaj, lexojmë fjalët e ditës, pjesë nga Bibla, këngë dhe gjatë kësaj mbledhje që bëjmë, hapim fjalën e Zotit. Quhem Nazime Lapushi, punoj prej 2 vjetës si mësuese në kopshtin e kishës. Programi që punojmë është programi që punojnë të gjitha kopshtet shtetërore. Frekuentojnë 20 fëmijë, prej tyre 10 janë 4 deri 5 vjetë, 10 të tjerë janë 3 deri 4 vjetë. Punojmë me 2 grupe, jemi 2 edukatore. Uja, unë quhem Oesri, që e rritë qëto ditë në topës. Dhe vizërësin sëmë. Prej 3 vjetës, duke në ndihmuar në fillim fare duke blerë tokën, rreth 3800 metrë katrore, dhe me godinën kryesore rreth 220 metrë katrore, kemi në plan për të bërë dhe 2 godinat të tjera të vogla që i kemi në vazhdim, me lulishtet, duke mbjell edhe rreth 250 pemë të përzira. Tash jemi në vazhdimin e punimeve, duke bërë dhe tualetet dhe dushe në fund kampingut, dhe gatimi ta bëjmë në kamping, duke hapur dhe kuzhinën që do jetë për kampingun. Besoj që ka qenë një mision i vështirë, por dua të besoj fuqimisht që është një mision të cilin secili nga ne e ka interpretuar duke e zbërthyer në role përkatëse. Pra secili nga ne që jemi drejtues sot të një misioni shumë të madh ka një rol decisiv në një kishë që unë e quaj shtëpinë tonë të dytë dhe një familje të madhe, ku ne kemi të njëjtin qëllim, falënderimin, adhurimin e Perëndisë.